Komisioni Bereqeti, cili funksionon në kuadrë të bashkësisë islame të Ulqinit, aktivitetin e vetë ka të fokusuar në organizimin e aksioneve humanitare. Muaji i madhërueshëm i Ramazanit është edhe më i ngjeshur me këto aktivitete, ku grumbullimi i pakove ushqimore ka qenë në numër të madh. Shprehet për televizionin Teuta Imam Mirsad Muça. Jemi me të vërtet shumë të kënaqur për gjatë këtij muaji të madhërisëm të Ramazanit, do të kemi pas shumë aktivitete në krahasim me më herët. Ne kemi shpërnda dhe ditë të parë që i kemi edhe kemi basi lajmë, ndërsa sot gjithashtu kena kanë arrit edhe 130 pako tjera nga ambasada e Turqisë. Gjithashtu pas 2 ditëve në mbrin edhe 50 pako tjera nga shoqata Tika, këtu në Podgoricë. Shpresojmë që sa do pak familjeve që janë nevojë t'ju lehtësohet gjendja. Nëse bëjmë një statistikë, themi sa pako gjërmë të ne janë grumbulluar dhe jashtë shpëndarë? Para Ramazanit i kemi pas rreth 300 pakush që i kemi shpërnda. Gjithashtu, në ditë të para, kemi shpërnda 320 pako tjera. Po ashtu, në vinë edhe 130 tjera në vinë sotë, edhe 50 që janë prej shoqatës Tika. Përse nuk mund të themi një numër të sakt, sepse edhe në ditë para bajramit do të ndihmojmë edhe me pakot të tjera që janë të grumbulluar nga njerëzit tonë këtu vendas. Bashkia Islame ka ndërmarrë përsipër edhe organizimin e aktivitetit të quajtur paketa Ramazanit. Tash për gjatë muajit Ramazanit, dhe me thanë, kemi Bashkia Islame, ka ba dhe si lajmë për gjithë ata që kajnë mundësi me kontribu dhe ndihmu, pra kemi qujtë paketa e Ramazanit, edhe këtu ishtë bajagi njerëzit kontribojnë edhe ndihmojnë, do të kemi një aktivitet po ashtu në 2-3 dit para bajramit. Pa, dhe me thanë, kemi përcaktu, dhe me thanë, në vlerën 25 euro për pako, edhe vazhdimisht ka njerëz vullnetarë, cilët janë të gatshëm dhe dojnë me kontribu dhe për me ndihmu. Gjithashtu dëshirë ndoshta që ta ceki, ta përmendi, se ndoshta edhe nuk do t'i shpërndajmi gjitha këto paku që i kena grumbullu tash në muajin e madhërisëm të Ramazanit, për shkak që ta lajmë një pjesë edhe ma vonë, mënyrë që mos të keq përdoren, pra sepse nuk është që tash me Ramazan po rregullohet puna, por mundësi që edhe pas një muajit e edhe ma vonë që të shpërndahen. Situata e krijuar nga pandemia ka ndikuar që shumë familje të hasin në vështirësi ekonomike. Muça shprehet se është rritur numri i familjeve të cilët kanë pasur nevojë për ndihmë gjatë kësaj periudhe. Është rritur numri i familjeve nevojtare dhe nuk mund të themi tash një numër të saktë sa ishte, sepse vazhdimisht njerëzit lajmërohen, edhe falënderimi takon Zotit që kemi arritur. Mund të themi që gjithëve më ju dalë në ndihmë, edhe mund të themi se nuk ka familje që nuk ka pranuar ndihmën. Çfarë do të thotë për një qytetar, për një besimtar të dhurojë në këtë muaj të shenjtë? Padyshim se ata që ndihmojnë në këtë muaj, shpërblimi nuk është sikurse në muaj të tjerë, shpërblimi është shumë fish më i madh. Sepse ka bërë Zoti që ky është muaj prej muajve më madhështor të vitit, padyshim edhe shpërblimi është shumë më i madh në krahasim me muajt e tjerë.